Fatjona Keco, 22 vjeçarja, e rritur në shtëpinë e fëmijës në Sarandë, në të cilën qëndron ende pas një martese me mbledhësi të dështuar, rrezikon të mbyllet në një qendër për të sëmurët mendor në qytetin e Durrësit. Kjo për shkak të vendimit të drejtoreshës së shtëpisë së fëmijës së qytetit të Sarandës, Adriana Kushta, për të larguar nga aty. Nga komisioni mjeko-ligjor, 22 vjeçarja rezulton me një prapambetje të lehtë mendore, ndërsa përfiton një pension të kategorisë së parë, 9000 lekë në muaj. Kamera e një report dhe gazetarja Laureta Roshi kanë shkuar në Delvin në familjen ku morën nuse Fatjonën, ndërsa komshitë e saj pohojnë se 22 vjeçarja kishte një sjellje normale. Miri, kur ju keni parë Fatjonën në gjithë kohë, si ka qenë Fatjona për ju? Paraqiste Fatjona një person problematik, ku e keni parë Fatjonën? Jo, vetëm thjesht atje në jetimore dhe më duk vajzë e rregullt, prandaj mendova edhe për një, si të them, për më lart për Fatjonën. Shumë normal. Bën punë shtëpia? Bën. Shumë vajzë e rregullt. Ishte vajzë e rregullt. Po. Të njëjtin mendim ndan edhe vjehra e Fatjonës, e cila ndër të tjera pranon se djali i saj kishte kriza epileptike të shpeshta, të cilat u bën shkak dhe për divorcin mes çiftit. S'kishim planifikuar fare për martesë për djalin, na erdhi kështu, na doli rastësisht, hajde ta martojmë, thanë. Edhe ajo gjunat handin kohë e bën në shtëpinë tonë, edhe djalin të bësh me familje. Ja, më duhet ta më shkum me gjëra. Me shkum i ka i bie në shesh, bie gati një çerekore pa përmendur me të përpjekur. E moshuara ndër të tjera pranon se mbledhësia për martesën e Fatjonës është bërë me ndërhyrjen e drejtoreshës së shtëpisë së fëmijës, e cila e dinte për problemet mendore të dhëndrit. Fatjona aktualisht ndodhet e mbyllur në qendrën e shtëpisë së fëmijës në Sarandë, ndërsa mësohet se ajo mbahet në një dhomë e izoluar në pritje për të nisur drejt qendrës së të sëmurëve mendor në Durrës. Burime nga brenda shtëpisë së fëmijëve na thon se nuk është e mundur kontakti për të intervistuar Fatjonën, për fatin se dhe ushimi asaj çohet në një dhomë në katin e dytë ku qëndron bashkë me një tjetër banore të moshuar të shtëpisë së fëmijës, Eglantina Petën. Burime pranë jetimore së Sarandës bëjnë me dije se para 5 vitesh Fatjona ka rënë prej dhunës seksuale e përpasoi ka mbetur edhe 7 zën, ndërsa mësohet se fëmia është birësuar nga një çift anglezësh, ndërsa lidhur me përdhunimin e saj, drejtoria e shtëpisë së fëmijës në Sarandë nuk bëri asnjëherë denoncim në polici. Ndërkohë nga martesa tremujore me të riun nga Delvina, Fatjona ngjiz një foshnje, të cilën e aborton pak ditë më parë nën presion. Vendimi për abort u mor nga vjera e Fatjonës pas bisedave me drejtoreshën e jetimores.